sa ata që s'mund të flasin fjalë të mira mund ta zgjidhë këtë. Imagjinimi ton, jo, është ne duhet kujdesemi që të flasim vetëm fjalë të mira. Patjetër. Prandaj. Ndërkohë, përpos agjerimit që është patjetër një temë qendrore ditën e sotme me rastin e fillimit të muajit Ramazanit, do doja një opinion tuaj edhe për një temë tjetër që lidhet me besimtarët në luktë Podujevës, se si nuk po e pranojnë imamin e ri të xhamisë së zgjedhur nga varësia islame. Xhamati atje po e do imamin e vjetër. Si e shihni ju zoti Flukaj këtë situatë? Po nuk ka pas imam të vjetër, faktikisht xhamia është e re. Unë nuk kam shumë qasje dhe nuk jam kompetent për këtë, por do ta flas atë që nga kolegët e mi kemi biseduar. Në fakt, Këshilli i Bashkisë Islame të Podujevës në mënyrën më demokratike ka bërë zgjedhjen e imamit. Dhe vota më shumë ka marrë ai person i cili është vendosur për momentin si imam. Mirë po, realiteti qëndron edhe pak më ndryshe nga disa tjerë. A mund ta dëgjojmë realitetin? Edhe pse, do të thotë në Këshillin e Bashkisë Islame të Podujevës është vepruar sipas kushtetutës së Bashkisë Islame dhe është citur në vota. Dhe në vota ka fituar ky imam i cili është vendosur, që edhe me emra nuk i di si duhet, por kontribusi më i madh ka qenë imami tjetër të cilin po e preferon një pjesë tjetër. Po kjo do edhe me siguri se veç as zgjidh përderisa ne bisedojmë për këtë. Mendoni se mendoj se kanë ato që po e duajnë njerëzit? Urna? Si mendoni se është zgjidhur në këtë moment? Sepse ne jemi njerëz dhe merremi vesh, do thotë me sa kum kuptuar, do thotë ata veç janë bisedime që të mbyllet këtë çështje. Në çfarë mënyre ta pranojnë këtë që është vendosur apo ta kthejnë diku që e duajnë njerëzit? Arrin deri te një ta quajnë një pajtueshmëri nga të gjitha anët. Aty faktikisht duhet të ketë me siguri një element i jashtëm, sepse unë jam i bindur 1000000% se imamet nuk kanë fërkimin mes tyre. Po aty është puna e personave të cilët ndoshta edhe një herë në vit hinë xhami, po sjellin si telashe, do thotë. Nuk ka të bëjë këtu me Bashkinë Islame, do thotë Bashkia Islame ka vepruar, është fjala për sepse ne kemi këshillat e Bashkisë Islame në për gjitha komunat dhe ato vendosin për komunën e vetë. Tani konfirmimin nëse dërgohet dokumentacioni dhe kryesia Bashkisë Islame konfirmon, a i plëson kushtet a i person, sepse duhet diploma të gjitha dokumentacionin edhe përvojnë të gjitha duhet dërgohet në kryesin e Bashkisë Islame që kry imami i Bashkisë Islame ta konfirmoj se ku qëndron, në çfarë niveli është ai imam dhe a meriton që të jetë aty. Në këtë aspekt mendoj që nuk ka nefar problem nga asnjëra palë, por megjithëse ju thashë në fillim, unë nuk jam i kyçur direkt dhe nuk jam kompetent për ta, por në bazë të asaj do thotë nuk ka këtu diçka vetëm se këto rrjetet sociale dhe mediat e ndryshme po japin një orientim. Do shta dhe po i stërmadhojnë gjërat, apo po i hiperbolizojnë gjërat, por besoj se nuk do të ketë problem këtë aspekt. Por ka pas rastet të ngjashme dhe ndonjë një komunë tjetër ndër vite? Po shiko, këto konkurenca gjithë.